të luftës në nga Ukraina, si dhe do të dëgjojmë edhe një intervistë realizuar sot me një gazetare ukrainase. Në salën e kuvendit komunal, dhjetra përfasues të krye qytetit nuk kumblodhen për të diskutuar për problemet e Prishtinës. Kësaj here, komunarët u solidarizuan me popullin ukrainas në një vjetorin e nisjes e luftës nga Rusia. Me një minut heshtje për të gjitha viktimat, u bë thirrje për paqe. I pari i krye qytetit për Parim Rama, tha se lufta në këtë shtet nuk është vetëm tragedi për popullin ukrainas, por njolle erët në ndërgjegjen e njërzimit. Le të bashkohemi në besimin ton që fitoria mbi agresionin të vi pa pas nevoj me përjetu edhe një tjetër përjetor. Le të qëndrojmë me popullin ukrainas dhe të tregojmë mbështetjen tonë për luftën e tyre të drejtë. Të praneshëm në këtë sanë, solemne ishin edhe ambasadori amerikan, ai i bashkimit evropian dhe përfaqësuesi i Gjermanisë në Kosovë. Hovenjer dhe Ziong thanë se shteti Kosovës është rështuar ka shqiboes dhe shëvas kundër invazionit rus, dërisa e kanë falendruar Kosovën për aplikimin me sukses të sankcioneve kundër Rusis. To the people of Kosovo, populli i Kosovës është pjesë integrale e këtij reagimi të unifikuar nga kombet demokratike. Ju keni ofruar strehim ukrainasve që ikin nga lufta. I keni strehuar gazetarët ukrainas që të mund të vazhdojnë punën e tyre në liri dhe siguri. Keni qëndruar për kranesh dhe bëhes në vendosje të sankcioneve. I want to thank Kosovo. Dua ta falenderoj Kosovën që politikisht është bashkuar me BE-n, mirë po është duke i aplikuar sankcionet ndaj Rusisë dhe duke i pranuar refugjatët ukrainas, e sidomos gazetarët, dhe duke u bashkuar BE-s dhe përfundimit për ta përkrahur Ukrainën, dhe mendoj se Kosova është në pjesën e duhur të historisë. Të praneshëm ishin edhe gazetarët ukrainas, të cilët u shprehën falendërues për mbështetjen e Kosovës. Kosova na strehoi në një epokë të vështirë. Prishtina u bë shtëpia jone e dytë dhe na dha mundësinë të qëndrojmë dhe të tregojmë botës të vërtetën për luftën në Ukrainë. Unë ndihem mirë dhe qetë. Pas seancës për të simbolizuar paqen, Rama bashkë me një grup fëmijësh lëshuan pëllumbën e qiellit. E për të kuptuar më shumë se si është situata sot në Ukrainë, një vit prej kur ka filluar lufta mes Rusisë dhe Ukrainës, tani do të lidhemi drejt për drejt me Roland Bartecko, i cili është vullnetar nga Kosova e që është duke qëndruar në Ukrainë. Përshëndetje, zotri Bartecko, si janë fillimisht? Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën, mirë jam, që s'ka mirë këtu. Zotri Bartecki, pra, na mund të na tregoni sot, pra, ka fillu, është bërë një vit prej kur ka filluar lufta mes Ukrainës. Si është Ukraina sot? Sot ka qenë relativisht qetë, sot, në jam Kiev, normalisht kena pritë se nëzët nashta diçka, nashta një sulm me raketë, veç ka qenë qetë, nuk ka pos asni problem. Shkollat janë konë mbyllur sot, edhe nesër, për shkak kujdeset, mos ndodhë një zulm, edhe çdo krejt jeta normale, nuk ka shumë dalime. Zotri Bartecko, pra ju jeni vullnetari i cili keni shkuar në fakt shtetësia juaj është gjermane, mirë po praktikisht e flisni shumë mirë edhe gjuhën shqipe. Kur keni shkuar ju në Ukrainë, pikërisht ku tha që jeni pra në Kiev duke qëndruar aktualisht? Une kam shku në fund shkurtit vitën e kaluar, du më thonë dy ditë mas sulmet, bashkë me një ekip gazetarëve franceze, këna shku si me punu si gazetarë, e kam shku disa herë me gazetarët me punu, edhe masanena jam vetë këto, edhe kam njësë me ndimu njëzët në Ukrajine, përmes një organizat ukrajinase që dimon kryesisht ushtris Ukrajinas me fornizu me pajisje.
Zotri Bartecko tha që prej kur ka filluar lufta pra 2 dit, pasi ka filluar lufta ju keni shkuar atje. Në fakt, a mund të nëndani ndonjë eksperiencë nga qëndrimi juaj atje, pra jeni vullnetari cili jeni duke shërbyer edhe në shërbim të popullit Ukrainas. A mund të nëndani ndonjë eksperiencë gjatë kësaj periude sa keni qëndruar dhe sa po vazhdoni të qëndroni në Kiev? Kiev nuk rrjedha ka shumë në Kiev, më thonë drejtën, për mu jeta u bo gati normale, se në filim ku ka madhë, ka qenë shumë ma ekstrem situata, sepse s'kina dit qka nodhët, edhe Ukrajinas nuk kanë dit, a ka me rezistu ushtrisë ruse ose jo, edhe e ka qenë vërtet ditëve e pare ka qenë pak kaotike, më thonë drejtën edhe nashta edhe pak e frikshme, se s'ki dit qka nodhët. Edhe masa njena u stabilizu situata, edhe më thonë drejtën stash njerëzit e kam mësu me jetu me luftën. Sa është vështërsuar jeta pra që një vet lufta është duke, ende duke vazhduar, sa është vështërsuar jeta e popullit Ukrajinas në vendin e tyre? Je varet pak, stash në përëndim për shemën, ose këto në qenda, jeta është nuk ka dhe ka shumë pasojat, beç do një herë mas njësur me raketët, normalisht në Kiev, po 2-3 dit nuk ka rrym, ka probleme telefoni, internet, ujë s'ko, sepse ujë ketje me pompat, zemje s'ko, ka pos shumë probleme para një mujë, bile para një mujë gati ka qenë e pa mundshme me jetu ose me punua në Kiev, edhe shumë organizatat jo qeveritare janë dalë për Kiev e kanë shku në tjetër vendën. E momentalisht është prapë është mija, situata është stabilizume. Ukrajinas shumë janë punëtore, shumë shpet e kanë ndreqë ata prishe që ka posë në rjetë elektrik. Tash momentalisht është mija. Zotri Bartecko, pra ju keni shkuar për një qëllim shumë fisnik atë të bërit pra vullnetarizëm edhe për popullin Ukrajinas. A mund të na tregoni arsyet pse keni vendosur me shku në Ukrainë? Cilat kanë qenë arsyet, pra çka ju ka shtu juve me shku atje? Ja, pikë pare kam shku si gazetar, me punu, si ju. Alla masanena e kam pos disa shok që unë njo se kam luftuar në luftën e Kosovës, në luftën e Bosnjës. E disa shokët e mi për Bosnjës e kanë hinë në radhët e ushtrisë Ukrajinasë. Ata kam pos nevoj për beshtetje, për kraja, e unë jam kon këtu, ata më kanë thirë për jashtë, e kanë thonë këshërë, na kena qef me luftu atje, e qysh me bu këtë punë, edhe kam dimu, edhe e kam, që më thonë, e kam dherë me cu ku me shku, edhe masanina e kam njësë edhe ata njësit ku janë kon me përminisu me pajisë, po shema me jelekat anti-plum, me helmetat, me turbi, me turbinatës e të sene. Sa ka qenë i vështirë raportimi nga zonat e luftës, pra kemi parë që nga fillimi i luftës pra ka pasur shumë uzurpime dhe ka pasur shumë bombardime nga Rusia në drejtim të Ukrajinës. Sa ka qenë për ju e vështirë si gazetar me raportu prej zonave të luftës? Më thonë drejtë na, une jam kome gazetaret shprint, më thonë për një gazet, e nuk kena shku, edhe ka pos kuptim, na me shku tash në front, në linjen zero që vëtë këto, ku janë luftimet matë ashpar, i vetë problem që kena pos, është prap me rrymë, me internet, me edhe do një hame njësur me raketë, sëpse masa njëna bëllet kretë, së mund është me shku me trenë, për shumë, shumë probleme ma shumë këna pos me komunikim. Po, gjatë këtyre ditëve ka pasur raketa, ose shpërthim, ose bombardime të nxashme nga Rusia në drejtim të Ukrajinës? U ka pos plot, je përndo këtë janë dheko, nuk e disa njëzë, qosh njëzët janë diko në Kherson, ka non-stop, po. Do më thënë luftimet, nështra, pëse venjë shumë i ma, luftime vazhdojnë non-stop, edhe në Bakhmut, në Kremina, në linje, keni, shto ditë, keni binimi njëzë të tekur. Janë qifra që nuk kena mësu në Europë, kena haru.
Cifrat e dekorën këto janë si luftën e dy patorore, në shumë të malë. O, ju personalisht andjeni të friksuar me këtë gjendje, pra cila është duke vazhduar rini, duke qëndruar atje, tashe pëthuaj se gati një vit? Po, ja, unë boj kujdes, unë jam shumë kujdes me për vitën, ava na nuk shkojmë ku është rezikshem, a puna ime është logistik me fonizu njëzet, ava puna ime kryesisht kryet në zyra, ose në magazin ku janë kretë pajisë, ava nuk është tash puna shumë të rezikshme. Po, cilat është, po besoj keni pas kontakte dhe me qytetarët e në qoftë të Kievit apo edhe të zonave të tjera, sa ndihen ata mbase të friksuar nga kjo situatë dhe cilat janë shqetësimet e tyre më të mëdha? Po, më thonë drejtën, ata njerëz në fillim janë kanë shumë e friksuar. Në fillim ku kam punu si gazetar, kena pos shumë kontakt me refugjatët, njerëzit që pak i kishtë kanë ardhur peja zonat ma të rezikshëm, ata janë komplet traumatizua, a stash përshem ata njerëzit e Kijevet, ata janë shumë njerëzit, shumë thonë, në gjak ftoft, ala ata nuk friksohen ka shlet, ala, okej, në lindja është katastrofë, në lindja të vendet, është për të dalë një ka kushtet e jetesit janë shumë katastrofale. Po, cilat zona, pra cilat qytete janë më të prej, kura nga lufta kemi parë, vazhdimisht që ka pasur uzurpime të qyteteve, po ashtu bombardime të mëdha, aktualisht cilat zona vazhdojnë të mbesin më të prej, kura nga bombardimet e Rusisë? Pe qytetet më të mëdha ku unë kisha shku, thash, ose kisha lënë të mos shkoja në Kherson, që është një ukë, Zaporizhja është pak sa rrezikshme, edhe Katuna për Bakhmut s'bon heq, edhe në Bakhmut si civil as ki mundësi më me hin. Kremin, ata qytetet që fitin edhe në pan mediat ku janë luftime. Sa, në fakt, tha që keni shkuar pra dy ditë pas luftës, sa kanë qenë më të shpeshta bombardimet dhe sulmet me raketa ndaj popullit Ukrajinas, pra ndaj Ukrajinës nga Rusia, dhe sa keni mri në base me shpëtu predhave dhe gjërave të ngjashme kur keni qenë duke raportuar ju nga atje? Jo, më thonë drejtë, në javën e para ka pas jashtë zakonisht shumë bombardime, se ruset ka mendu se ka me fitu këtë luftë brenda 3 ditë, va. Masalina u shetsu pak situata, e stash 2-3 muje praktikisht e ka njës nashta me gjujtë ma shumë raketat, edhe ata dronat iraniane që kanë, stash edhe është t'i qka që njëzët jetojnë, është qëtu njerë e kanë telefoni një app, ku lajmërohet, ku ka një alarm, edhe masa nena njëzët normalisht shkoj një shelter, një botrum, dherën se kryet alarmin. E sisteme, stash është vërtet është shumë sofistikume, edhe projtja antireketore Ukrajinas është nga qa efektiv, ata janë gjenje stash nështë 80-90% e raketëve me shkataru para se ata shpërthen në tokë. Thatë më herë që shkollat se të kanë qenë të mbyllura, në fakt, desha të ju pjes, a kanë qenë gjatë kësaj periudhe të mbyllura, apo vetëm ditën e sëtme, pra kur janë bërë një vit prej kur kanë filluar bombardime dhe lufta mes dy vendeve? Veç sot e nesa janë mbyllur, ka pas një faloj sugjerim i qeveris, se shkollat ma mirë me mbyllë, ava në zonëset me mësu online mësimet. E ma herët ka posë është qështu se nështë 50% e shkollëve puna normal, në veçant i përëndim në për qitetëve ku nuk ka shumë sulme. E ndërsa tjeta në zonës ata shkona, ata veç mësuën online. Adhe qështu janë mësu pe Covidit, adhe veç e kanë bashku më sande nga. Si është duke u zhvilluar jeta atje, pra ka ende panik të qytetarëve Ukrajinës se në çdo moment mund të vijë ndonjë bombardim dhe ndonjë raketë nga Rusia? Jo, s'ka panik këto, ale jeta më thonë drejtën është
është shumë normal, nështë ta njëzit do njëherë vjen huaj këto në Kiev, ata harrojnë se është kry qytet i një vend që është në luft, edhe është masanera s'dijet kur. Edhe në se në mujë me konë se një mujë së në dhët ashe, e mas një mujë ka prapë sulme. Do më thone, jetë atë qështu është relativisht normale, njëzit nuk panikojnë, njëzit janë qetë, njëzit punojnë, e nuk ka shumë dalim. Po ju personalisht sa planifikoni të qëndroni në Ukrainë? Deri në kryet lufta. Dhe kur po besoni që mbase mund të kryet lufta, si është gjendja aktualisht, kemi parë vazhdimisht që edhe presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelenski, pra vazhdimisht është në vijën e parë të fronit dhe duke i motivuar edhe popullin ukrainas për rezistencë. Po në nuk jetë sa ka më gjatë, ma shpesojmë të gjithë se kryet sa ma shpet, po ndo këtë sot prezidenti Zelenski ka thonë se viti 2023 është viti fitores, e shpresojmë, dhe veç nuk kryet edhe ka shpet, nuk besoj se ka mundësi se vazhdojnë lufta edhe në vitin e ashëm. Po populli Ukrajina sa të bashkuar ose sa të unifikuar janë në mes vete? Nuk janë komplet e bashkume. Nuk e kam po një njere që nuk është komplet me ushtrien, është vërtet, është përshkarkat, për që atë asy janë kaq fort, po mendoj se vërtet janë unifikua. Edhe ka shumë njerëz që më thonë, po shemë për prezidentin, nuk e kena votu kur për këtë njere, veç prap e respektojnë, do manë popullin 100% është me ushtrien, ama me qeveri. Sa ka ndihmesa edhe prej organizatave jo qeveritare në drejtim të Ukrajinës dhe në drejtim të qyteteve ku janë më të prekura? A ka ndihma të mjaftueshme nga qytetet, në fakt edhe nga shtetet e tjera, por edhe nga organizatat jo qeveritare? Sa u dalin ndihmë popullit Ukrajinas? Unë ma shumë marrë me ndihmë në ushtrien, më thonë drejtën, dhe që përshemë sot e kam pos një takime një uje që qifutën këto në Kiev, edhe ata e kodim me aftushme, nuk është se nuk vjenë cena pe jashtë, na është pesojmë se kjo kam e vashtu, probleme është se në është ta mas një vjetë ose mas dy vjetë njëzet lodhen, se ka dhe tjeta problem botë përveç lufta e Ukrajinës, veç momentalisht, akuma situata është shumë e mija. Edhe me thonë drejtën, ajo roli e oje qëve, edhe njëzët privat, është shumë të rëndësishme se disa pajisje përshemë dronat e vugël e ushtrisë, du më thonë, 95% e dronave vjen për njëzët privat, ose për oje qëve. E du më thonë, e ko për të shumë nevoj këto edhe populli, edhe ushtria për njëzit private, edhe ujeqeve, edhe i vokle, edhe ma me ndimu. Po, e përmendët ma hirit edhe ushtrin, sa është e furnizuar pra ushtria me armatim për ditalë në mbrojtje pra vendit? Po me mbrojtje kanë sa dush, sa shtu me posë edhe pajisje për më sulmu, se ata që kene thonë fillim, disa zonat e Ukrajinës janë akoma okupuar nga Rusi, edhe ata zonat ushtria donë me marë si vjetë. Për këtë asyë ka nevoj për ma shumë armatim që është me të cilë mund është me sulmu, për shemë e tenkë që vjenë stash edhe avionet luftarakë që shpresojmë se vjenë edhe mas një ku. Sa rrezik në fakt është me jetu aktualisht në Ukrajinë? Si civil, në përredim kisha thonë rrezika është gati zero, ose nuk është me masin në Prishtinë. Ka disa qitetëve, se përshemë jam konë Ternopil, është një qitetë në përredim që ku s'ka pos asë një surmë raketur. Veç ku jetoni përshemë në Kharkiv, në Lindje, ose në Zaporizhja, e që të ditë më menodhi qka, e që të ditë ka njës vdeku, civileve. Do më thonë, vërtet është prej linjes qenës përëndimit e ka shumë dalime, sa rizikës më linjë.
Ju në fakt keni raportuar nëse nuk gaboj edhe prej zonave të tjera të luftës, luftave të tjera të ngjara përveç Ukrainës, a mund të bëni mbase disa diferencime se si ka qenë më parë në lufta të tjera dhe si është lufta sot në Ukrainë? Jo, se s'kam raportu, jam kon ushtar, jam kon ushtar në ushtrinë kroate, jam kon ushtar në UÇK. Edhe dalime është ka qenë tjeta luft, këto është tjeta luft. Doman Kosovë ka qenë luft i rilje, kretë Kosova ka qenë okupua, edhe na kena fitu në grupacionet e vugra, ndesa këto ki ushtrijet ma me 100.000, 200.000, 300.000 ushtarët, me tank, me avion, me raket, me gjithë shka është intensiteti luftës është diçka tjetër. A çka ka pa bashkët, për shembull, UÇK-ja me ushtrinë në Ukrainë, se është nështë amorale, që të dyat e kanë moralin, UÇK-ja ka posë shumë lartë, apo unë e shohë njëtën që këto të Ukrainase, që kanë moralin e lartë që shumë e rëndësishme për me fitu. Zotri Bardesko, unë ju falenderoj shumë që keni gjetë kohë me u lidhë në emisionin Info 10 dhe më na tregu pak më shumë edhe në lidhje të drejtë për drejtë se si është sot Ukraina. Falenderoj Bardes. Atëherë, ishim në një lidhje të drejtë për drejtë nga Ukraina, nga saktësisht nga Kijevi, atje ku është duke qëndruar pra Roland Bartecko, cili është vullnetar nga Kosova në Ukrainë. Në fakt, gjatitës së sotme, kemi realizuar një interviste dhe me gazetarën ukrainase dhe tani do të shohim materialin i cili flet për eksperiencën e gazetareve ukrainase në Prishtinë prej kohës kur kanë themi kanë ikur nga vendi i tyre dhe kanë ardhur dhe kanë gjetur strehim në Kosovë. Atër, zonja Katerina, sot është një vjetori i luftës prej kur ka fillu lufta në Ukrainë. Si është gjendja atje, a keni pas kontakt me dikan? Конечно, вся моя семья в Украине. По сигуриш крейт фамилия ем, это шишни крейт, а кома почендрон Украин. Это синий вет пара, që ditë është shumë e vështirë për krejt neve, muj me thonë që me krejt trupi, me koka në përjetoj atë dhim që përjetojnë që tash krejt popullë e janë. Për krejt popullë si vjetë u konë shumë e vështirë edhe krejt popullë shumë vështirë i ka përjetu. Nas të djenjë tragiqëski. Për oficialnim danim, u nas pëgibla 8.000... Numra zyrtare, për afërsisht ma shumë si 8.000 njerë si ka vdik. Për afërsisht 500 fëmijë e ka vdik, edhe ma shumë si 2.000 fëmijë u kanë plagosër. Ama kjo veç da informata për vendit komunet me numeruat informatën, për shembull na s'kim informatën për Mariupol, s'kim informatën për Donetski, si akoma ajo pjesa është azurpume dhe na nuk i dim sa fëmijë ka vdes o sa njerës civil, dikush po thot që mundet më për ma shumë si 10.000 njerës. Говорят, что там 10.000 человек погибших, гражданского населения. Сегодня мы организовываем акцию вечером, которая будет... Сот ора 6, кена ме бо një event këtu në Sheshi, ku ju përkujtëm ata njështë që i ka vdes, kena me qitë qira, edhe përdoj me tregu që kjo nuk është veç eventi që me bo popularizime, na vërtet me gjdo qira, përdoj me rikujtu gjdo njeri që i ka vdes gjatë që të luftës. Ndjelës bë shtë bëse këto si vodnje bëjtë prisutstëvët, përnimali në shu bolç, si ndihet ajo kur në vendin e saj është duke u bo luft, ndërkaq ajo ka ardhë në Kosovë, pra ku është një vend paqësor. Сомнительно, двойственное у меня чувство и иногда у меня... На пар моменте кту вен ку еш сигур, по нук јена кту пар пошим. На па важдојм кту ме поноси газетарет, еде палим дирети крејт веќи, на ике мон си ме важдо ме понон вен сигур. Еде нас и газетаре по многом ме фјали, ме шкримет, ме афру, сама шпејт ме ар ме бо фиту се Украина. Kur keni ardhë në Kosovë dhe qysh jeni të kalu këta? Kosova e të moftë të rojdom. Jam shumë e lumë tërë me jetu këtu, si Kosovo bërë shteti shpije e dytë për mu, edhe falim dirit të kredve, kush e ka organizu qitë programën edhe i ka je ponësit të neve me vazhdo me përnosi gazetarët në vend qëtë. Shë shastje.
Sa ka qenë e vështirë për ty me lënë Ukrainën edhe me ardhë në Kosovë? Kur dije që atje është duke u zhvillu një luftë, sot është edhe një vjetori i luftës prej kur kanë fillu lufta pra mes Ukrainës dhe Rusisë. Të bëllë të gjëllë e rishenjë, bizuslovno? Ashtë vendime për mu më konë shumë e vështirë edhe se kom ditë a duhet më shku prej Ukrainës a ju, ama redaktorët mirë i ka thonë që dush më shku, dush me vazhdu me punu si gazetarët, edhe jam lumëtër që jam marë këtu edhe po vazhdoj me punu, po vazhdoj me shkru prej këtujt për luftën që pëndodhët në Ukrainë. A shpresoni që lufta së shpejti me përfundua dhe ju më u këthuj në vendin e juve? Konishtë, po, mu i me thonë vetëm një fjalë, sigurisht. Faleminderit shumë. Pam pra edhe intervistën e gazetarës ukrainase Katerina Bilobrova, e cila është duke qëndruar në Kosovë pas largimit nga Ukraina, një zonë e cila është aktualisht në gjendje lufte. Gjatë së sotme, pra në vazhdën e organizimeve të shumta që kanë pasur institucionet e Kosovës në mbështetje për popullin ukrainas, lidera shtetror Vjosa Osmani, kryeministri Albin Kurti dhe kryetari i kuvendit Glauko Njuca janë solidarizuar me Ukrainën në një vjetorin e fillimit të luftës. Në ceremonin e takimit të tyre me gazetarët ukrainas, u tha se Kosova bashkëndjen me popullin ukrainas për shkak të vuajtjes nga lufta që ka përjetuar Kosova në të kaluarën. Gazetarët e Ukrainës të strehuar në Kosovë janë shprehur falendërues ndaj shtetit të Kosovës për mbështetjen e vazhdueshme. Do të ndjekim edhe një storje lidhur me këtë takim të institucione, të krerëve të institucioneve me gazetarët ukrainas. Shteti Ukrainës ishte kryefjala e aktiviteteve të kësaj të premte. Në ditën kur u bën një vit prej se Rusia nisi luftën ndaj Ukrainës, qeveria e Kosovës organizoi ceremoni. Kjo për t'i dorëzuar letra falendrimi gazetarëve ukrainas të strehuar në Kosovë. E para e vendit Vjosa Osmani ka thënë se fitoria e Ukrainës është fitore për secilin që beson në vlerat e demokracisë, derisa është shprehur se lufta e tyre është lufta e Kosovës. Nuk duhet të harrojmë se kush ishin ata që ishin në krah të Miloševićit në vitin 1999 e që qëndrojnë në krah të Putinit sot në vitin 2023. E të kuptojmë një herë mirë se ata që avokojnë për gjenocid një herë nuk mund të shëndrohen në agent të paqes, asnjëherë. Kryetari i kuvendit Glauko Njuca ka thënë se 12 gazetarët ukrainas që janë strehuar në Kosovë janë ulidhse për t'u afruar dy popujt. Qytetarët e Kosovës para 24 vitesh ishin këpucat tuaja. Ne u përballëm me një regjim gjenocidal i cili vrau qytetarët pafajshëm, të parmatosur, fëmi, gra e pleç të popullit tonë. Mbështetje popullit ukrainas u ka dhënë edhe kryeministri Albin Kurti. Të lumtur që Kosova jonë është bërë shtëpi e 12 gazetarëve ukrainas. Me urimin që është bërë shtëpi edhe si ndjenjë përveç se si streh, do të jemi pranë jush si popull, si shoqëri, si institucione, si dje, si sot, si nesër. Në emër të gazetarëve që janë strehuar në Kosovë, ka folur Ludmila Makej, e cila ka treguar mbështetjen që po u bëhet atyre. Këtu nuk fluturojnë raketat, mendimet tona janë gjithmonë me Ukrainën. Ju më kuptoni më së miri sepse vetë kosovarët i mbijetuan luftës dhe ende mbajnë në mend këtë dhimbje dhe në të njëjtën kohë ju si askush tjetër e dini çmimin e fitores dhe besoj edhe Ukraina do ta fitojë. Së bashku do të festojmë fitoren, Ukraina dhe Kosova, të cilat janë afruar më shumë njëra tjetrën këtë vit. Që nga nisja e luftës në Ukrainë më 24 shkurt 2022, deri më tani Kosova ka strehuar 12 gazetar në kuadër të programit Journalist in Residence Kosovo, të financuar nga ekzekutivi kosovar. E me këtë material të ndëruar shikues e përfundojmë edicionin e sotëm të emisionit Info 10. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju vazhdoni të qëndroni me televizionin Kanal 10. Mirëmbeçi.